Një tuf me plot 18 elefant janë gjetur të ngordhur në Nagaon, në veri lindje të shtetit indian të Asamit. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Zyrtarët shtetror kanë deklaruar se elefantët kanë mbetur të ngordhur në momentin kur rufeja goditi rezervatin pyjor të mbrojtur, Kandoli. Fshatarët kanë lajmëruar autoritetet policore sapo kanë gjetur kufomat e kafshëve të ngordhura në pyll. Zyrtarët e Asamit janë shprehur të shqetësuar me numrin kaq të madh të elefantëve, të cilët kanë pësuar nga rufeja ndërkohë që kanë kërkuar hetime në lidhje me këtë tragjedi. Vlerësohet se në të gjithë Indin janë më shumë se 27.000 elefant, 21% të cilëve ndodhen vetëm në Asam.